Bombarduesit amerikan B-2 Spirit janë ndërmjetet mund të avancuara të forcave ajrore të SBA-s, të vetmit të aftë për të transportuar GBU-57, një super bomb 14 ton që e krijuar për të shkatruar bunker të thellë nëntoksor. Kjo bombë e zhvilluar në fillim të viteve 2000 për të goditur objektiva të fortifikuara si vende si Iraku apo Koreja e Veriut, është furnisuar me teknologji të reja sekrete që rrisin fuqinë e saj shkatruese. Në fund të marsit, 6 avion B-2 u vendosën në Diego Garcia, një bazë amerikano-britanike në Oqeanin Indian, duke u lidhur me operacionet kundër rebelëve Houthi në Yemen dhe me mundësinë e një sumi të ardhshëm ndaj Iranit. Një objektiv i mundshëm është qendra përthamore Fordow, e ndërtuar brenda një mali me rreth 10 deri në 100 metra nën tokë. Sipas burimeve ushtarake për të deportuar mbrojtjen e tillë kërkohet disa lëshime të një pas njëshme të GBU-57, një taktike ngjashme me goditjen e Çekiçit. Ndërkohë Izraeli ka demonstruar përdorimin e bombave kundër bunkerëve në sume ndaj udhëheqjëve të Hezbollahut me goditje të koordinuar në Beirut. Megjithatë, ekspertët pranojnë se vetëm GBU-57 mund të godas objektivat aq të thella sa Fordow, ndërsa në zona si Nantaz, arsenalet ekzistues mund të jenë të mjaftueshëm. Pavarësisht kësaj, çdo sulm do të kishte efekt më shumë vonesë se sa përfundimtar në programin bërthamor iranian. Pas një muaji në Diego Garcia, B-2 të zëvendësueshëm nga B-52, të cilët nuk mund të mbajnë këtë lloj bombe, nuk lën pas asnjë sinjal të qartë për rëndësinë strategjike të misionit.